Oj more njerëz të bukur e të dashur, unë dje vajta në pazar. Edhe bleva këto këtu. E, këto hurmat, hurma, hurmat, loti që quhen në greqisht. Edhe e, i thash unë atij, a mund t'i ha tani kështu si janë këta, se janë ja dy që quhen miloloti, si punë e mollës, që hahen dhe le të jenë të fortë, nuk të mbytin. Po këta të ngelen në grykë të mbytin. Edhe më tha mua, jo, jo, duhet t'i presësh të bëhen këta, por, më tha, në qoftë se do që t'i hash që ditën e nesërme, do t'i futësh në ngrirje për një darkë dhe do t'i nxjerrësh ditën tjetër e do t'i lësh të shkrihen edhe janë bërë. Thash ta provojmë, hajt ta provojmë bashkë. Unë e vura dje në ngrirje dhe tani do ta nxjerr sot nga ngrirja dhe kur të shkrijë, do t'ua tregoj të shikojmë hahet apo jo. Ja të shikojmë. Ja ku e kam, e kisha fut që dje në darkë në ngrirje. Si që shikoni është bërë dru. Do ta lëm të shkrihet edhe të shikojmë a hahet. Tani që ka filluar të shkrijë, ja në këtë gjendje është dhe si që shikoni, ka filluar të zbutet. Ja ta shikojmë kur të shkrijë gjitha. Edhe ja ta shikojmë pak tani, ka shkrirë. Më duket se është bërë, kishte të drejtë ai shitësi. Shiko se si është bërë. Sado që e kam larë. U bë. Shiko se si ishte dru dje. Shiko se si u bë sot. Që kështu ta keni parasysh. Ciao, ciao.